Një incident i shëmtuar në Korç, trajneri godet me shpull voleybollistën e Skënderbeut. Një incident i shëmtuar ka ndodhur në ndeshjen e voleybollit për femra U18 me Skënderbeut e Dinamos. Trajneri i skuadrës korçare Romeo Ceka ka goditur me shpull sportisten 18 vjeçare. Video është bërë menjëherë virale në rrjetet sociale duke shkaktuar reagime të shumta. Siç duket edhe nga fotot, në momentin kur ekipi kishte marrë pushim, trajneri ka mbledhur sportistet për t'i këshilluar në lidhje me ndeshjen, por me sa duket Ceka nuk ka mundur të kontrollojë nervat e tij e përpasoi ka nisur të bërtas. Trajneri nuk u mjaftua me kaq, por më pas ai goditi me shuplak një prej lojtareve.